Por përveç pavarësisë së Kosovës, presidenti amerikan ka dhuruar vërtet çaste emocionuese kur pas takimit në fushë me përfaqësues të bizneseve të vogla në dalje ka thyer të gjitha rregullat e sigurimit duke u zhytur me sturmës dhe duke marr puthje dhe përqafime të njerëzve. Le të ndjekim në këto momente pamje pa koment. Presidenti Bush është rikthyer sërish për të dhënë autografe. Duke pasur presidenti Bush është i entuziazmuar dhe i befasuar nga kjo pritje që i është rezervuar në Shqipëri. Kupa ka përfunduar edhe vizita e presidentit amerikan George W. Bush në fushkruj. Eskorta presidenciale do të udhtoj tani drejt aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza, ku pas rreth një ore presidenti Bush do të lërë tokën shqiptare.